Falenderojmë dhe madhrojmë Allahun fuqiplot. Për shëndetit dhe selamat qofshin për Muhammed Mustafan sallallahu aleyhi wasallam. Të nderum vlëzër dhe ju motra. Lutëm që të jeni shëndoshe mirë, ju familjarë të juj dhe dashurit të juj. Lutëm që i madhi Allah Dhul Gjelal juve dhe neve të na përfshi me rahmetin e ti, me mshirën e ti, me falin e ti. Lutëm që i madhi Allah Dhul Gjelal të zbret të këne, bereqet, mirësi dhe çdo gjë që është e dobishme për neve. Lutëm që kjo gjumë të jetë gjumë e shenume tek Zoti për dëshmu për neve e jo për dëshmu kundër neve. Dhosh Zoti Gjeleshan u që me këto mësime dhe me këto fjalë të Zotit dhe profetit Muhammed a.s. që do t'i paraqesmi vetës edhe juve, të kemi me mfat, të kemi dobi. Dashurit e mi, vëllezër dhe ju motra, profeti Muhammed sallallahu aleyhi wasallam është pyet një dit nga një besimtar, nga një shok i tij, dhe i thot, më këshillot diçka ja Rasulullah shkurt. Nuk muj me majt men gjatë, më këshillot shkurt. E profeti Muhammed aleyhi salatu wasallam e këshilloj atë duke i thënë, emsika alejke lisanek, mbaje fort gjuhën tane. Mbaje fort gjuhën tane. Besani dashurit e meje se është njëra nga këshillat që profeti Muhammed alayhi salatu wasalam, nga këshillat më të fuqishme që ja dha atij dhe krejt neve në përgjithësi. Një këshillë e shkurt që mbahet men, nëse neve mbajmë gjuhën ton, e mbajmë autoritetin ton, karrierën ton, familjen ton, e ndërtojmë të ardhmen ton dhe rregullojmë një 100 vjeçar për familjen e ton edhe për trashëgimtarët e ton. Nëse me gjuhën ton nuk jemi të kujdesshëm, shkatrojmë vetën, shkatrojmë karrierën tonë, familjen tonë, po subhanallah mujna me shkatru edhe një 100 vjeçar të ardhshëm për familjet e tona. Gjuha është mjeti që mësë shumë ti tha profeti Muhammed a.s. njerëzit i qënë në gjehenem, për shkak gjuhës të tyre, jo të kulturume, jo të edukume, jo të matën një gjuhë për qarëse, një gjuhë që vazhdimisht thekton, një gjuhë që vazhdimisht mbjell urrejtje, dashaketësi, ezili, mes njerëzve, një gjuhë e cila shkakton për qarje të madhe në shoqëri, një gjuhë që e prish mikun me mikun, e prish bashkëshortën me bashkëshortin, shokun me shokun, ortakun me ortakun, e prish gjuha. E dashurit e mi, kjo këshill kaq e shkurt që e kërkoj ky shok i profetit Muhammed a.s. i jep jeshi jetës tonë, dynjas tonë. Kjo këshill kaq e shkurt na e rregullon dhe na e stabilizon jetën tonë në përgjithësi. Sot familjet, shoqëria, shkatërimi i parë, degradimi i parë që fillon nga gjuha e tyre, ju e matur. Po e kontrollove gjuhën, e ke arrit sekretin se si të bëhesh musliman i mirë. Po e kontrollove gjuhën, e arrin sekretin nëse don me ditë si me u bo njeri mirë. E keni vret rreme një njeri ndoshta me javë, me muj. Mirë po, gjithmon fjallori tina është i motor dhe i kontrolum. Dhe është i motor dhe i kontrolum. Sekretin i suksesit një besimtarit, motët të gjuha e tina. Të doshurit e mi, ti kërkosh sekretet e njerëzve të hysh në çështjet intime, familjare, ti besojsh çdo fjalësh
që ta ndëgjën veshi yt, do me thonë ti je prej atyre që mirësh me punët e tjera dhe nuk je besimtari mirë. Për shembull të kërkosh njerëzve për çdo çështje, për çdo sekret të njerëzve, të mundohesh ti me ditë. Ashtë si vija e parë që të tregon që ti nuk je besimtari formum, nuk je besimtari dashamirës, dhe nuk je njeri që këtë fejtë Zotit e donë me hakikat. Sepse gjithmonë je interesum me i ditën sekretet e njerëzve. Njetra, ashtë një lloj njerëzve që gjithmonë dëshiron me ditë çështje intime, edhe matë imtat, që janë të mbyllura në mes individve, në mes personave adekuat, ky mundohet me i ditën çato gjëra edhe ma të thjeshtat. Për këtë doshurit e mi, shkatërimtar i njeriu të kësaj bote, po edhe për me hub xhenetin e botës tjetër, as do thot kjo gjuhë, as do thot kjo gjuhë, të jepësh koment për çdo gjë që kërkojnë, edhe ndoshta edhe kur nuk kërkojnë, do të thotë se ti je njëri që ndaj gjuhës tane nuk je i kujdesshëm. Gjithmonë dëshiron dikush me qenë në pikë epiqendër. Gjithmonë dëshiron që veç ky me fol, tjerëve do thotë mos më ju dhonë në hapësirë, apo të komenton për çdo gjë. Po shumë sene nuk janë të profesionit tonë, bre, as nuk janë të misionit tonë. T'ju jopë mi hapsir njerëzve kompetent për me komentu, për me analizu, edhe për me dhonë në verdikt. Ne i vesët jemi të vujtë si pasoj e disa traumave që janë duke ju shkaktu njerëzve, disa persona që për dëshirojnë me u bo publik për mes analizave të ndryshme që i bëjna për televizione, për përfitime personale, do të thotë përqojnë individ, përqojnë organizata, përqojnë njerëz në përgjithsi, vetëm e vetëm për të dalë në epiqendëraj, dhe të njëjtën ku për të bënë një lloj njeriu publik. Jo gjithçka me komentu. Për këta nuk është e rastishme këto që po i flasmi, sepse profeti Muhammed alayhi salatu wassalam ne e ka dhonë një shembull praktik. Ai ka ndodh që mbrenda 24 orëve ka ndodh vetëm 4 fjali i ka thonë. Mbrenda 24 orëve vetëm 4 fjali i ka thonë. Po ato fjali janë të kontrollueme, të menaxhueme, edukative, të moralshme, praktike dhe japin mesazh të madh. Në dinin ton islam nuk qen pesh sasia, volumi, sa thove, sa minutazh fole, po qen pesh cilësia, mesazhi, barazime. Kjo është shumë me nevojë të madhe, dashurit e mi. Edhe këtë cilësi neve duhemi me kontrollu dhe me kërku tek njerëzit. Jo vetëm njerëz që e mushin minutazhën, po kur t'janë zersh barazimin, janë barazim e zero, apo janë përfuni zeros. Jo rastisht kur është pyet profeti Muhammed alayhi salatu wassalam, a kemi më marrë në pyetje për çdo fjalë që e thojmë? I ka thonë mjerë për ty, mjerë për ty, qëfar pytje për banë? Thotë vallohi, çdo fjallë që e qesmi pe aparatit gojës, kemi me dhonë përgjësi para Zotit Dhul Gjelal. Për këtë arsye duhemi, kur është pytë profeti Muhammed, këshillëm diçka, ka thonë, ose fol mirë, ose heshtë. Bile me përthy bukfalisht do më thonë mbylle. Ose fol mirë, ose hesht. Me një fjalë i bashkon njerëzit,
E me një fjalë i përçanë dhe i dhezë luftra, do thot mes njerëzve. E besimtarin këtë pikë do t'jetë shumë i kujdesshëm. Të kesh dëshirë të flasësh për çdo gjë. Unë jam hoxh, për histori le të flet historiani, për gjeografi le të flet gjeografi, ha? Për kimi le të flet kimisti, ha? Për këto gjëra le të flasin njerëzit adekuat, le të flasin, mos flet hoxha. Ama, kur është pyetje me fol për fe, mos më fol ai analisti, atje më tregu fe. Asaj historioni, asaj politikoni, mirë po le të fol njeriu i cili për shumë vite e ka nxej karrigën për këtë çështje. Dhe krejt këto plasaritje që janë bën këto 22 vite, në asnjë profesion nuk ka fol profesionisti. Po kanë folë jo profesionistat, për profesion tjetërit. Edhe në fej, shumica që janë shpërndo fjalimet, bisedat që janë shpërndo të pavërtetat, nga jo profesionistët, nga jo njerëzit e nivelit, nga ta janë dollën, do thotë këto mësime. Po edhe në profesionet tjera, domin më të madh që ja kanë shkaktu, ja kanë shkaktuan jo profesionistët që kanë folën në profesionin e huji. Për këtë neve duhet me qenë shumë të kujdesshëm, e të kesh dëshirë që çdo gjë apo çdo muhabetit t'ja vendosësh vulën tënde, do të thotë se ti je një njeri karrierist, me këm gullje dëshiran me qenë pikë të vëmendjes në çdo çështje. Në çdo çështje. Hoxha është hoxha burr. Ha? Për futboll le të fol, ai futbollisti le të fol. Për natë aty qysh më zhyt, le të fol ai profesionisti, mora le të fol. Për çdo gjë hoxha me dal me fol aty. Kush je më ti, çfarë je? Po dhe të njëjtën ku për fe, kjo i ngjason sikur në sallë të operacionit. Sallë të operacionit me hi jo mjeku, me hi një profesionit tjetër. Gjysë argoneve kanë mi të pru, gjysën ko me i shkatru, kur gjësë ko me në reqeq. Kështu ashtë njëjtë kur të folë për fe, një jo profesionist, edhe për këtë arsye shpesh do thotë dolmi me opinione apo ndëgjojmë, o shofeni po e ndëgjova be filonin për fe, po thotë kështu, ty jam të ndëgju qështu, atë jetërin, o ti qka ke ndëgju jo profesionist, duhësh me undëgju me profesionistin, me ta do thot me kërku vërdiktin kryesor, do thot nga ai person. A? Tërë kohën duke shiqu me lakmi e me gjelozi të mirat e tjerve, e duke malku vetën pse une ekzistoj e pse, në këtë pik edhe kam met këtë gjendje e pse filoni do thot u avancu edhe arriti këto. Një pjesë e njerëzve, tër ditën, tër natën, gjumi natën nuk e ze, të marë dhe thot me tjetërin. E kur të mirët me tjetërin, krejt dhe thot janë të pavërteta, krejt janë dhe thot të pavërteta, e etiketon me 101.000 të pavërteta, edhe janis të malku vetë vetën, pse be komet qështu? Pse bre jam qëtë gjendje? Krejt njerëzit që mirën me të tjerët, nuk mirën me vetë vetën, a? Nuk mirën me vetë vetën, krejt ata janë malkus të vetës të tyre. Dhe herë do kur do, kanë me dollë në pa, se janë dështokat ma të mëdhoj dhe thëtë kësoj dynjoje. Allahu thëtë, mos i hapsyt duke por pasurin që i kemi dhën diso njerëzve. Ashtë thjesht bukuria e kësoj bote, u kemi dhën këtë pasuri për t'i sprovuar ata, e ti merru me atë që të bën dobi në këtë botë, edhe është e mirë për ty, edhe për mbotën tjetër. Këni vrejten, dikush, syti ka veç të pasonia tjetërit.
O burë pasionia tjetrit është bo si rezultati një angazhimit, si një rezultati një punës efektive, si rezultati një mundit madh, fizik, psiqik, të angazhimit familjar. Pasionia tina është bo me shumë munde, ai që e ka boj me të folë për njerion, me hakikat që e ka boj, me të vërtetën, si me të folë për individ, si me të folë do të thotë për individ. Ngretu edhe ti knaqu me ata që ta ka dhonë Zoti. Nëse donë me arrit, Zoti ka më ta dhonë edhe ty, amo vesh duesh me punu. Vesh edhe ti do të thotë duesh me nëzejen karrigën, sepse ashtë e nevojshme, ashtë e nevojshme të doshurit e mi. Të humbësh ku e të mos mbjellësh në dynjo asgjë për dynjon tonin dhe për dynjo edhe për ahiretin tënd, e të mirësh vetëm me njerëz se nuk është meritor për këtë sukses, meritor është ky tjetri për atë sukses, do të thot pika por se ti je dështoku më i madh i kësaj dynjoje. Allahu na thot shiqon uafian fusikom, shiqon e vetë vetën e juj, mirënu me vetë vetën e juj, mosu mirëni me të tjerët. Fjallët, muhabetët, planët, thashethonëmët, etiketimët, me i qitë në letër për ty, se si me u bojë sukses shumë, se si me arritën, se si me mbrinë do thotë këtë dituri, këtë pasoni, këtë avancim, këtë karjerë, kishin me ukonën shumë ma dobishme dhe kishin me ukonën shumë me një vend ma ndryshe. Për deri sa ti je marrë do thotë me tjertë, të jetosh në këtë botë, si kur që ti asë një herë nuk do të vdesësh, duke fol e etiketu gjithë shka, duke mos me ndu se edhe unë e marrë një ditë kam e vdekë, edhe për këtë qështje unë e kam e dhonë përgjëtësi para Zotit. Po dhe të njëtë në ku besimtari njeriu du të me posë ndërgjegje, ndërgjegje se me një fjallë e shkatërën karjerën dhe familjen e një njeriut. Me një fjallë e shkatërën kur ta pjotë shka e ndëgjove, po qështu po thujnë be huqë. Allahun një kaptin Kur'an, një kaptin Kur'an e ka zbrit ku flet lojmin që e merni, shoshet në mirë, studion e mirë, gjatë, mos e shpërndoj atë lajmë, mos e shpërndoj atë lajmë, deri sa të vërtetohet lajmi, deri sa të vërtetohet, po e tha filoni, po të aja di vlerat filonit, aja di të kalumën të filonit, aja di qëllimët filonit, aja di cilat janë synimet për të ardhmen filonit, aja e morë do të thot me këtë studim, jo do të thot prej gjithkujna me morë, ti harësh të metat e tua, edhe pse janë të shumëta, e të falësh për të metat e tjerve, Allahu Dhul Gjelal këtë person nuk e dënë. Të jesh mjeshtër të i bëjsh logarin tjerve, të mos dish me bo logarin për vetë vetën tonë edhe për familjen tonë, kjo është do thot pika parë që ti je dështoku më i madhi kësoj bote. Ja banë shumë letë logarin, ka e morë filoni këta, qysh e boni? A, kjo i kam shumë dikon. Kjo të përnu me diçka. Këtë kësi më abetet kota, ja ban logarin dikujna, dy logarin dhe mi bo për vetë vetën tane, edhe për familjen tane. Allahu nuk e dënë këtë njeri, Allahu Dhul Gjelal nuk e dënë këtë besimtar, të jesh mjeshtër, të bëjsh analiza, qka bën e qka nuk bën, te filoni, e mos të jesh mjeshtër, me bo analizën e vërtet, qka të duhet ty, për vetë vetën tonë, për karrierën tonë, për familjen tonë, edhe për të ardhmen tonë, kjo do thot fletë Zotin a gamësu, se ky njeri është nga dështakë këtë matë mdhaj. Tërë ditën të folësh për të metat e të tjerve, e të mos mirësh 5 minuta për të metat e vetë vetës tonë dhe të familjes tonë, kjo do thot fletë qartë, se ky njeri nuk është besimtar adekuat ashtu qyshe dënë Zoti Dhul Gjelal. Për këtë arsye, doshurit e mi, kur është pyt,
ç'është imani? Tha imani është besosh në Allahun, në me lajkët e tij, në profetët e tij, në librat e tina, të besosh ditën e llogaris, edhe të besosh në kadon dhe kaderin e Zotit. Të vërtetën i tha Gjibrili a.s. E kur ti besojmë na këtë gjasht kushte të imanit, edhe neve me lojkët e tona që i kemi në krahun e djadhë dhe në krahun e majtë, kanë me dëshmu se ti e besimtari vërtet. Edhe Gjebrajl Emini ka me dëshmu se ti e besimtari vërtet. Edhe minjerë Zoti ka me ilshuën dëshmitar të tokës njerëzit me dëshmu se ti e besimtari vërtet. A në atë moment kur ti i thukë të, a mo i ban krejt që të 16 apo 17 sa i numrova one, dy me lojkët thojnë ti nuk je besimtari vërtet. Gjebrajl Emini thot ti nuk je besimtari vërtet. Njerëzit e dynjos thojnë ky është mashtrus, nuk ka besimtari vërtet. Besoni, kemi njerëz qeltërt, kemi njerëz me iman të fort, sa që qysh ka thonë profeti Muhammed a.s. kur ta pash imanin e tyve, dëgërditët i yti. Kur të pash njerëz me vlera, familjare, komtare, fetare, kur të pash njerëz që ja kanë frigën të madhët Allah Dhul Gjelal, edhe ju ka plas zemrë, thuj në burë, falloj filoni, rrunë për tina se nime nuk banë. Allah, kur ta ndëgjojmë fjallën prej ati personi, e që na kemi besim të madhë, Allah, një men du të më zbrops, edhe du të me vnu gishtin kuk, e me thonë, një men du të thot fjallë atina, ashtë e vërtet, ky njeri nuk ashtë i mirë. Njerëzit e tokës e dëshmojnë për jotë mirë. Për këtë doshurit e mi pytë, më trego qështë ihsani, grada më e lartë e mirësis, thashtë, ta adhurosh, ta besosh Allahun si kur që ti po e she atë me syt e tu. Po edhe pse ti nuk e she me syt e tu, aj të beson ty, a ti e beson se aja të të po ty me syt e vet. I madhe Allah Dhul Gjelal. Na është e vërtet Allahun si kemi po, e isha Allah Zotin a i bën nasip, në gjennet me po, e kush e shes Zotin në gjennet, e ka morë shpërblimin masënim, masëblim gjennetul firdevsit. Besani dashurit e me, vëllëzër dhe ju motra, kur të shumë i besimtar, cilë nuk i, cilë të knoqin të të folë për halal dhe për haram, kur t'i poshë se qëfar vej pra punojnë, këta nuk janë shkallën e ihsanit, se këta një men nuk e besojnë këta, që pëse se më të po në Allahun, këmenon e Allah sa të më po muhe. Allah të në i po veprimet e tëna. Kur të po është besimtari, o burë, besimtari, zinjët në pun të ligë. Kur të po është besimtari, nga djemët, besimtari, shetë drëgë, mirët me drëgë. Kur të poshë dhe thëtë besimtari, punën me kamot, me fajde. Kur të poshë besimtari, zinjët me hajni, edhe burgosët për hajni. Kush bre që kë, u vërës, mirë thashë, vëlla. U burgos dhe thëtë për hajni? Pasha, Zotin e lomë, po, u burgos për hajni. Laj, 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 mashallah, alhamdulillah, e kry i këmë një kërën, ka gjëshon dhe i këto një kërën. Ja, o që kishë pas një fetfo, po baj halalish me vjedhë jo besimtarin. Halalish një që s'falët, po është lojloj në ma thët, po nuk falët, a halalish mi amor pasonin atina. Ku e ke ledzu bre këta? Në cilën kur anë bre ke ledzu, që po thujnë dhe bre? Ha? Për këtë doshurit e mi, këta nuk kanë arritë këtë shkallën e ihsanit, a, grada më e lartë, mirësia më e lartë, është me besu Zotin si kur ti po e she. Edhe pse ti nuk e she, ajtë she tyje. Një pjesë e njerëzve, thot pse sa të më po syni i filonit, sa të më po asyni Allahut. Subhanallah, Allah i na falët.
Pse sa të më pasi një filanit, sa të më pasi një Allahot? Jo, do të thëtë dashurit e mi, kështu do të thëtë nuk shkon. Ha? Jam i sigurt se po të më rinim në këtë grot, shumë gjëra do të ndryshojshin. Do të ndryshonin mardhonjet e tona me Zotin e gjithësis. Mardhonja jun me namazin, raporti jun me namazin do të ndryshon, nuk do të abojmë namazin si kur pulla kur i merë korë kërrat, po do të abojmë qetë, mirë, nuk do të jemi veç në gjuma, në gjami, a nuk do të falmi namazin veç në gjuma, veç namazin e gjumaz, po do t'i falmi edhe 5 vaktet, në shpeja po ku jemi. Mardhonjet e tona, karshe punve të mira, do të ndryshojnë, karshe gjunaheve më katit, na do të ndryshojmë, do të bojmë kthes në ndrysh, do të reformohemi, në këtë gjuna asfaltume, po i thujma, do të reformohemi, po të mrinim në gradën e ihsanit, do të ndryshojnë punët e përditshme që i bëjmë për të fituan kafshatën e gojës. Do të ndryshojnë shumë gjëra, po të mrinim në këtë gradën e ihsanit, do të ndryshonin mardhonja e jonë me prindrit e tonë, plasaritet mëdhaja, me bashortet e tona, po shumë i plasaritet mëdhaja, me vladet e tonë, po shumë i plasaritjet të mëdhe, në për familjet e tona, jemi duke po do të që regullim të madhë, këtë ditë u shtu dhuna në familje, janë shtu rastët e dhunës, rastë ekstreme, ha? Kur të ndëgjojmë nga njerëzit e tjerë, na vjen keq, po nuk habitemi, se është pri deri dikun. Amon kur të shohim nga një njeri që është besimtari Zotit dhe është i vrazhët, është ekstrem, është i dhënshëm, është i dhënshëm në fizikun e tina, me veprimet e tina, është i dhënshëm në fizikun e tina, është i dhënshëm në fjalorin e tina, është i dhënshëm çdo aspekt. Besoni dashurit e mi, sikur ta rregullojmë shkallën e mirësisë, që është ihsani, që e tregon hakikatin e islamit, besimit të një besimtarit, nuk ishmi në këtë gjendje do thëtë si dhe nashtë. Andaj, neve të japëmi shpirt përmes kësoj gjumaje, imani tonë të ngrismi në shkallë matë larta, që ti regullojmë raportet me Zotin, edhe me njerëzit në përgjithësi, Allah në përdojnë për hajrë dhe për të mirë, alhamdulillahi, rabbil alemin.